E kemi me Sa se avion. ka ato të ngelen e bythë pastaj. Hape lojën në shok, se kemi me avion. Qa kje, bla? Hape lojën në shok. Hape se kemi me avion, o qa kje, o Po shok. qa avion jo, po kanë më kje një avion o profesor. Ti Hape lojën, o Klevis, o Klevis, hape lojën se Shero, më shero, shero, shero. Mirë, pranoj, të ke një avion ti dhe Fabio Lala, profesor. Të ka një avion Fabio Lala, hape lojën. Edhe ti. Edhe ti, hape lojën. Jo, ti, profesor. Ore ti, ore ti, dakord, hape Ore lojën. lere unë, o shë. Ere ai, Unë dakord, po kërkoj aviona që më keni, një ti një Fabio Lala, profesor. Po jo. Ore, do të hapësh lojën se na u gjet trurin. Per më ke një avion ti e vlla. Po, pra hape lojën. Do dalë erë vlla se do filloj Fabio Lala biznesmen më pastaj. Po profesori do thot. Ore, Hape se hape se anglizë, o budalla, s'ma da anglizën e tresh. Ore thuaj po, ore vlla. Ore Klevis, a do hapësh lojën? Ore thuaj po, ore vlla. Ti djali s'do të kollitet ore, do të rri për qef të karit. Të shi vetëm pidh djali dhe s'do të kollitet djali. Do të hapësh lojën se i ka fare, për këtë betohem. Po biro, am ka një avion Fabio Lala, më kene ti një avion. Fabio Lala të ka një avion se të bëri intrigën. Hap lojën. Po, edhe ti më kene Pablo. ti një avion, o vlla. Kur të të bëj intrigë do të gjoj avion. Po kështu tha Fabio Lala, ja ku e ke? Po kur të ta bëj Ka bërë intrigë jo Klevis, pa da hape lojën të çeku. Po kush ma bëri, o vlla, i trigën? Fabio Lala. Fabio Lala. Okej, Fabio Lala më ke dy aviona borxh, vlla. Një, një. Ti të kam një 20. Një, Një më ke, një avion. një. Jo, Je unë për dakord? pas. Jo, ai profesori foli fjalën, nuk e fola unë. Jo, unë... Edhe ti na më djeve, gje, Po vlla, kush ta na i ka balen bërë? të dy, na i balen të dy, hape lojën. ha. Jo, një Hape avion, lojën. një avion, një avion. Balen, hajt më hahet. Pa avion. Balen por. Okej, hajt, Po kemi marr dy. karin, të dy na i balen. Hajde, hap. Ti balen asaj i bje. Dy, Një Ka një avion i avion. bie, po, një avion i bie, po ha, njësoj i bie. një avion, do më idhi një avion fiks të dy, llogaritën Okej, e vet. 2500 pikë njëri, 2500 tjetri. ha. Me çfarë Hajde, kemi? hape. Dalin sekondë të sqarohemi në lokal. Unë do t'i gjuj për vete me këtë pikë shpulla- në akullore. Në këtë në akullore do t'i gjuj pikë. Edhe unë. Po gjë se du gjy pikë valla, çfarë lidhje ka? Jo, edhe unë do e gjoj siç do e gjoj Fabio. 2500 akullore do i gjuj. Unë do t'i gjoj 2499. Okej. Ça? Një avion të dy, o 13. Pik. Jo, pikë, qa the, qa the? E themi monesti djali. Po Ber Tirana. Edhe ti Fabio Lala. Ber Tirana. Tash akullore, thash drejt pak, Klevis. Akullore ti po. O Klevis, Vem o na i Ber Tirana, dënima. po tallin kari me ty, nuk kam Të ka Klevis, o bloku Ber Tirana, pastaj. jam babalja. Nuk po tallin kari me Follow, Klevis, po tallin follow, po tallin kari me ty, follow, Ber follow, Tirana. follow, follow, follow të gjithë. Ore me çfarë kemi? O dalin sekondë me çfarë kemi? Ti bish shpulla ftyrës 10 herë. Pse kush jeti menaxheri im i lokalit tim jeti? Jo fare. Po. Prito, po dhash unë konfirmimin. Normal, pra ato po them. unë. A, Avion, nuk thot ai. Menuja. Menu tjetër. Ai të jep avion. Po, menu tjetër nuk bëhet kjo. Menu tjetër. Okej, atëherë me tren, 3 herë kap i shlekun për dollap. Jo, me avion më jep dënim tjetër, lere këtë. Se mos ma Po jep jep plastiko. Si ai me Pse ma. dhe kjo Lastik e fare kemi pa për natë. O zot, o zot, o zot. Futi 300 herë me lastik, hajt varilisht. Futi 300 herë me lastik. Jo me çfarë Futi lastik valla, o shok. po Nuk është gjë me lastik, o Klevis hajde thuaj mu. Ai është truri llastiku aty, o vlla. Llastiku e çon presion atë. Ja djeg interkulli. Po. Po, thot po. Ore ta ndrosh një herë këtë ti o profesor të dënim ose na e Po, bëj. Mikaela. O Ore Klevis, pas e zemrën o vlla. dëgjoj sekond. Hapi e lojën se kemi të fituar këtë lojë. Po ti po i thua me llastiko, ta unë? Ore, ha, dëgjoj sekond. Ke 2 minuta kohë, hape e lojën se kemi të fituar. Ose ndryshe mos më thoj pastaj pse si flet lojës. Iku. Ja, iku babali. I kapi, si kapi interneti djali. Aha, me qa e kemi, po qa me qa e kemi, ram, ja iku babali, qa. Klevis, hape lojën direkt, do shumë. Klevis, edhe këtë e ke Berti? Ça? Po tash shia isha me Bertin, më tha kështu tha për ty. Mos ta them këtu në live kot pa lidhje. Nëse vlen. Po thoja ça Berti po ja. Lere Si në goca. tribunal. Hajde, hape lojën. Me qa e kemi? Me tani unë jam tek pullu jeni tre. Jo më valla dyshe dyshe. Jo, Ne të dy këta të dy. E Jo, mirë. unë tek pullu ju Tek tre. pull, hajde, hape tek pull. Me qa e kemi? Tek pull me të Berti dënime kemi. Çoe Betin, çojnë ju Betin, ta çoj edhe unë Betin. O valla me shpulla me një avion, hajde. Jo, të tre na një avion valla. Okej. Po, do t'i biesh 30 herë vetes me shpulla. Okej. 38, e trena një avion, tek loj. Po. Po. Jo, jo, 30 Shpëndani live-in çik, shpëndani çik live. Se e mbrëm nuk i ko, nuk u kollitën gjithë ndaj ne këta. Fituan ta mbrëm. Çuna, kush është këtu? Çuna. Shpëndani goca, çuna live-in goca, gjithë, çuna shpëndani goca. gjithë live-in, shpëndani Dua të live-in. gjithëve zjarr. Të gjithëve zjarr. Çuna bëni çik share, share, share. Unë s'kam njeri, jo Të gjithëve plak. zjarr. Like it! Ere profesor, se ti e shpike këtë jo me me thëtë. Oh, profesori e tha në dhomë. Ha? Profesorua, me dy unaza profesorua. Hajde djali. Shta ka gjithë. Bëni me me çuna se sinqerisht nuk ka ndonjë gjë për bërë meme, a kupton? Po janë thjesht lojra. Nuk, mos bëni me me thot djali. Po s'kam se të bëj meme, e kupton? Në rregull. Hajde. E, do na ndihmoni çik te kjo lojë, me çfarë kemi këtë lojë që do hape, sa e bëj unë dënim. Me, po bëj dënimin një, të kam vllau. Jo, re, prit, do ta vendosim me çfarë kemi këtë dënim, prit ja. Se ta bëj unë, për zotin ta bëj unë. Po miro ti bëje këtë, pastaj diskutojmë tjetrin vëlla. Jo, jo, e të diskutojmë tani, e, se këtu jemi. Kur të bësh dënimin ti, dëgjoj sekond, duke bërë dënimin ti vëlla, ne na vin ide. Ore, të vjen dhe tani idea, se ti po fiton, se s'po hum gjeti, as ti, as Fabio Lala, Pa- as Banalia. Shumë mirë, Me ça avion do të ti? bësh e mori si ka posh, jepi. Qa të bëj unë? Me Ça dënim do të bësh ti? Jo, jo, si varet ka se ça posh. do ky babale. Varet se Me ça avion kërkon. valla do bëj të mori si ka posh, hajde. Okej. Po, re, po, vlla, të kënaq aty. Si majmun del më mirë, o bale. Moment që thua të kënaq unë ty qesh. Po si majmun, okej, si majmun. E, si Qesh majmun. ti djali s'po E, fiton kishte- gjë. Si tek ajo memja që ja bënte atje si majmun, e disa kam qesh, e kam parë sot. Kemi qeshur gjithë familjarisht me memen. Ore, po Klavisi s'din të bëj si majmun, vëlla. O Klevis, do i ipësh tek Ja, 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 shkon intriganti, si të bëj si majmun, me demek që ta zejmë djalin që të bëj si majmun djali. E ika, unë për zotin ika, shok. Ika Okej, për zotin. dale, o bale, dale, jo se do. O Klevis, bëj dënimin, lojën Mirë, tjetër na e kemi. thoni çik të lojë që tani do hapet. Pa Do dorë bësh si maj do, do bësh 10 herë si majmun tek muri. Mirë, të treme na një avion. Po. Po. Po se mos nuk mbani llafin për zotin. O s'do Klevis, mërzitemi. aman ere Klevis. Hape. 30. Po bëj bëj dënimin. Bëj dënimin një herë, o shok. Ç'na ka gjë shifja edhe ngelëm duke unë natë për natë kari pizë. Bëj dënimin. Wow. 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 E, Fabiola, hajde, hajde, thotë. A, më qif, shmaqa. Po ta E hapë. lesa e bën atë masën sport, o vëlla. E le Po më lere, hapët. po se filloj, lere. Fabio, numërojmë së bashku. Fillo Klevis. Të mbytën me dënime, thot kjo, po të mbytën me me dënime, me mbytën. Se ti s'po më jep as tre O, pishin. zot, bjere, marr qia, Po po me do 10.000 herë ti. O, zot, bjere, Po marr. normalisht Ere, ka Klevis. djali dënimin. Se do qeshësh. Po Klevis, ti. po fillo. Se mos qeshësh ti. Kush i numëroi? Rriti, do rish mirë se bëj dënimin, anullohet okay, Okej, okej. Jo, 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 nuk e duroj. Klevis. Ora të bëj dënimin, ku e më lë, ra biznesmen mua. Se më çmendi, më qiu piçkën e mendjes. Hajde, o Ore Klevis. babale, do ta bëj dënimin, profesor, do ta bëj dënimin. Po hajde. Do jetë tani, dënimi se do iki babalja se e shikoj, po mërzitet. Po Bëj dënimin, mos na prishet doja. doja. Fabio Lalës të riur. Okej, po iki, okej. Ë? Jo, sot jo. Jo shumë mirë. Durohet ai erë burri. Qafi tyre një për ai erë. Po sa u ta gjetë mua, vlla, qia e. Po Klevis, po hajde Klevis. Erdha, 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 na po diskur qa ume tjetër, profesor, as që sume tjetër. Jo, vetëm po ha moll. Po ti pa amoll, po ta dhëroçkën. Fikse. Po rri grofta, ti ka shu, ka shu të groftin. Po Klevis, do çik ftua. Po të bëth mirë, lene, çik një sekundë se kam dënimin për të bërë. Lere ftojnë, ftojnë për ha ti, unë jam, po bëj dënimin. Po Big Man, ku je zonë? Sa janë? 30. Numëroj. Pa tjetër. Çfarë do bëj Big Man? 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, Ka, ka djali. 24, 25, U 26, shore, Klevis. 27, 29, 30, Ka djali. Ora 28. Qa ke? 28 edhe 2. Okej. Tashi, me çaj kemi? A dhe këtu ore, o, a me qipë shmaqe. O Big Man, prit në lojë Big Man, vetëm në lojë zemra. Durët këtë pa Ani e kemi, Prit, do Big ipi Man, te në muri, do motër, bëj 10 pris. herë si majmun. Prisi se s'kemi njeri, dua me njerëz, Ore, marrim me po lojë qe, në a dhe motër. këtu. O vlla, 10 herë si majmun me një avion, me doreza me të gjitha. Ne tre të vetëm. Hape lojën. Po si u ba i kuq o vlla. O Për Paula. shtëpi, nuk duhet të rejë Klevis Qela, po kam ra me, me shpinën në pllakat kuqesh. Për zotin. Hape lojën o Klevis. E di, më tha babi mu. Me qa e kemi ne?